Sot seanca e marrjes në pyetje Ilir Beqaj mbëri në SPAK. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka mbritur në gjykatën e posaçme paraditën e sotme. Në orën 12 është paraqitur të mbahet seanca për marrjen e pyetjes të ish-ministrit i cili akuzohet për shpërdorim detyre në lidhje me dosjen e sterilizimit. Pas masës së caktuar nga gjykata, Beqaj duhet paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore çdo të premte, ndërsa nuk mund të dalë jashtë vendit pa një autorizim nga gjykata.